Në ditë ndërkomtare kundër korupcionit, Jurita Tabaku shpalli në emër të grupit parlamentar demokrat një nismë kundër këtij fenomeni. Kemi propozuar ndryshime në të paktën 5 ligje që prekin ligjin e koncesioneve partneriteteve publike private, ligjin për rregullimin e territorit, ligjin për komisionet hetimore dhe njëkohësisht ligjin për investitorët strategjik. Paketa antikorrupsion synon të rrisë transparencën dhe të mos lejojë që të fitojnë para publike ato kompani që nuk i kanë të qartë pronarët. Shmangin e kompanive offshore nga çdo lloj gare, duke filluar nga investitorët strategjik, duke vazhduar me koncesionet dhe partneritetin publik-privat dhe duke vazhduar njëkohësisht dhe me garat të tjera publike. Synimet e ndryshimeve tona ligjore janë të tilla që duan ta lidhin deklarimin dhe publikimin e pronarëve përfitues si aksionar apo ortak, duke i përshjashtuar ato përfundimisht nga gara. Një gjop nuk është e mjaftueshme. E pa kënaqur që vetëm 2 ish-ministra janë në burg dhe shumë zyrtar të lartë, sipas sa i kanë shpëtuar drejtësisë për aferën e incineratorëve, Tabaku kërkon ta rregulloj me ligj përgjegjësinë personale të funksionarëve. Një nga elementet që ne kemi vënë në re gjatë komisionit hetimor të incineratorëve ka qenë shmangja e përgjegjësisë individuale duke u fshirë pas përgjegjësisë kolektive. Në fakt kushdo që mban një post publik duhet mbajë përgjegjësi për veprimet e tij personale. Prandaj amendimet kanë forcuar më shumë përgjegjësinë për personale, po njëkohësisht me parimin e refuzimit të individit për të kryer një vepër korruptive. Sot dhjetra zyrtar shteti janë përpara drejtësisë dhe fshehin pas tyre personat e vërtet politik dhe kjo nuk mund e nuk duhet të ndodhë më. E bindur që çdo gjë është në dorë të qeverisë shqiptare, Tabaku kërkon nga socialistët ta mbështesin në parlament që paketa e demokratëve të kalojë me sukses. Faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.